Vjeshtë si janë në fazën përfundimtare, ndërsa për shkak të ngritjes imputeve bujqësore, këtë vit do të ketë si përfaqe më të vogël të mbjellave me grur. Fermerët dhe ekspertë të bujqësisë thonë se mungesa e mbështetjes institucionale po ndikon në dekurajimin e zhvillimit të sektorit agrar. Ky është vit sfidues, thonë fermerët. Agronomi Qendrin Selimi thot se vitin e kaluar ka pasur të mbjell 350 hektar me grur, ndërsa këtë vit ka zvogluar hapsire mbjellse në 200 hektar për shkak të kostës e lartë të impute bujqësore për mbjellje në grurit. Nuk do të ndalemi prapë se prapë, edhe nëse zvogluem si përfaqëm, vitin e ashëm, nëse kryon kushte më të mira, nëse kemi edhe mbrojtje nga institucionet qeveritare, ta shohim me një program më të ndryshëm ose më të mirë për prodhues vendor, ndoshta do të rrisim edhe kapacitetet edhe sipërfaqet. Aktualisht tre faktorë përcaktojnë shkallën e pasigurisë ushqimore jo vetëm te ne, thot profesori universitar Imer Usinovci. Ndryrimet klimatike që i potencuan të parat, pasojat e Covidit që janë, domethënë, për dy përkatësisht tri vite radhazi në vendin tonë, dhe kjo e fundit që e potencuat jo kriza energjetike. Për pasoj, kriza energjetike ndikon, përkatësisht atakon, thjesht sferën e prodhimit dhe në mënyrë të drejtë për drejtë shton kostot e prodhimit të asaj njësisi përfaqësore. Nëse flasëm sot për mbjellin një hektari me kulturën e grurit, ose dhe me kultura tjera që mbjellin në vazhdimësi, përkatësisht që pritët të mbjellin në pranverën arshme. Kosova nuk arrin të plotësoj nevojët e saj me grurë, ndërkaq mos mbështetja e fermerve nga institucionet, sidomos stimulimi me lirim të naftës dhe produkteve tjera për mbjellje, do të ndikoj edhe më keq në shtimin e të mbjellave me grurë, thonë fermer dhe njohës të fushës bujqësore.